Belgjika dhe Algjeria, Gjermania dhe SBA janë skuadrat e radhës të kualifikuara për një të tetën e finales së botërorit Brazil 2014. Belgjika ka mundur në orët e vona të mbrëmjes Korenë e Jugut me rezultatin 1-0 duke garantuar në këtë mënyrë fitoren për grupin E. Goli fitore së përkusht ka ardhur nga Vertonghen në minutën e 77 të takimit. Me këtë rezultat të arritur, lojtarët e Wilkmonds do të përballen në një të tetën me ekipin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili drejtohet nga Gjermani Klinsmann. Pas minutës së 45 të takimit, Belgjika ka luajtur me 10 lojtar për shkak të largimit me karton të kuq të Defour. Në këtë mënyrë, Tigre Aziz është eliminuar, duke mbyllur takimet me vetëm një pikë, ndërkohë që skuadra tjetër e këtij grupi, e cila kalon në fazën tjetër të finales, është Algjeria. Ajo do të përballet në raundin e radhës me Gjermaninë. Në takimet e fundit në grupe, Rusia nuk ka arritur dot të marrë më shumë se një barazim 1-1 përballë Algjerisë.